Lëvizja Besa ka kërkuar sot që dhunuesit e deputetëve në incidentet e 27 prillit të marrin dënimin e merituar. Por kjo parti ka vërejtje në sistemin e drejtësisë në vend, i cili sipas tyre po punon me standarde të dyfishta. Në këtë kontekst, Besa bën krahasimin e reagimit të prokurorisë dhe gjykatës në rastin e thyrjes së xhamave të gjykatës nga ana e protestuesve shqiptar dhe reagimin e këtyre institucioneve rreth incidenteve në Kuvend, duke theksuar se dënimet për shqiptarët ishin shumë të ashpra. Prandaj Besa kërkon reformim të plotë të sistemit të drejtësisë. Sistemi i drejtësisë, i cili përfshin të gjitha gjykatat dhe prokuroritë publike, përfundimisht duhet të ridefinohet, thon nga Lëvizja Besa. Nga kjo parti vlerësojnë se një nga shtyllat kryesore e cila urgjentisht kërkon ndërhyrje për të definuar drejt dhe sakt, që në të ardhmen të mund të sjellë vendime të drejta pa u ndikuar nga politika, është sistemi i drejtësisë. Sipas tyre është e patolerueshme që edhe sot e kësaj dite gjykatat veprojnë me standarde të dyfishta kur janë në pyetje maqedonasit dhe shqiptarët. Si ka mundësi që një i ri në një protestë të kontrolluar vetëm se i ka thyer xhamat e gjykatës për të shprehur revolt ndaj vendimeve të padrejta në rastet e montuara politike, të dënohet me 3 vjet burg, ndërsa në anën tjetër dhunuesit e deputetëve në rastin 27 prillit lihen në arrest shtëpiak ose nuk u shqiptohet asnjë masë parahetimore. Lëvizja Besa gjykon se këtij sistemi të padrejtësisë i nevojitet urgjentisht një ridefinim i plotë për të rikthyer profesionalizmi dhe për të vendosur në pozita të caktuara persona adekuate, të cilët nuk do të gjykojnë mbi baza etnike dhe fetare. Nga kjo parti thekson se përfundimisht me ridefinimin e sistemit të drejtësisë duhet të shrënjoset mendësia funksionimit komunist të ish Jugosllavisë në raport me shqiptarët.